Mbështetja nga argjira me postimet e ndryshme nëpërmjet storyve të saj në Instagram nuk ishin si më herët. Pesh herë kemi pa çifte të ndryshme që krijojnë situata të tilla për të rikthyer vëmendje nga vetja. Aty ai në asnjë vend nuk foli për argjiren. Pyetja është, apo luajnë çifti me publikun? Sot kemi me fol për Big Brother VIP Albania pasi që me sa duket nuk po i shkon fort mbar këtë vit. E përveç që mbar nuk po i shkon produksionit të Big Brother, mbar nuk po i shkon as Graciano Taganit, pasi që jo shumë kohë pas hyrjes së parë në Big Brother, publiku vendosi që ai ta ndërpriste rrugtimin e tij. Ani pse u largua nga Big Brother, pasi që doli nga shtëpia, ngushëllimin e gjeti tek e dashura e tij Argjira Sponca, ku tutje vazhduan lumturinë dhe jetën e tyre ashtu siç kishin vazhduar gjithmonë. Nuk shkoj shkon dhe surpriza erdhi. Graciano u rikthye në shtëpinë e Big Brother si banor me të gjitha të drejtat e plota të cilat kanë edhe banorët e tjerë. Por çka kemi mujt me vrejtër se pasi Graciano u rikthye në Big Brother, mbështetja nga argjira me postimet e ndryshme nëpërmjet storyve të saj në Instagram nuk ishin si më herët. Po ashtu edhe rrjeti filloi të vlonte me komente të ndryshme sa i përket krisës së kësaj lidhje. Po çka ja dha vulën më shumë këtyre komenteve, ishte se gjatë primit të fundit, ku Graciano prezentoi linjën e jetës së tij, për gjatë gjithë jetës, çka u vërejt është se aty ai në asnjë vend nuk foli për argjiren. Në anën tjetër, as argjira nuk ka postuar asnjë storie për Gracianën që nga hyrja e tij në Big Brother, e sipasoj kësaj vërejet dukshëm se ajo nuk e suporton Gracianën nga jashtë, siç e ka bërë edhe herën e parë. Por pyetja është, apo luajnë çifti me publikun? Nuk mundem me thonë as po as jo, pasi që shpesh herë kemi pa çifte të ndryshme që krijojnë situata të tilla për të rikthyer vëmendje nga vetja. Po dumi u rikthye edhe një herë linjës së jetës së Gracianës, ku atë natë si surprizë në shtëpinë më të famshme në Shqipëri shkoi nana e Gracianës. E me njëherë pas daljes në një intervistë për fan club, ajo nuk ka pohuar e as mohuar as një gjë lidhur me ndarjen e mundshme të argjirës dhe Gracianës. Po ashtu unë po du me e ceke dhe bisedën që ka pas moderatorja me nanën e Gracianës. Kundër të tjera është moderatorja e ka pyetur. Kanë qarkulluar disa lajme për një krisje mes Gracianës dhe argjirës, cili është komenti jëtë. Nuk jam unë personi që jap një mendim ose një aprovim, sepse Graciano ka hyrë për të luajtur në atë lojë dhe ka hyrë fuqishëm dhe pikësynimi kryesor është që ai të forcohet dhe të vazhdoj lojën e tij dhe pse jo edhe të jetë fituesi si asaj loje. A të dha ndonjë mesazh argjira para se të vije këtu apo nuk është në djeni? Argjira e dinte që unë do hyja në shtëpinë Big Brother VIP dhe më kanë ndjekur. Respekti jonë është shumë i fort ndaj njëra tjetërës dhe këtë dua të them. Kjo është gjëja kryesore që unë kam ndaj saj. Këto pra ishin deklaratat e nanës Gracianës sa i përket atyre të dyve. E neve nuk na metet gjë tjetër vetë se të shojmë nëse çifti në fjalë janë duke e përdorur këtë situatë për vëmendje apo vërtet ka një krisje mes tyre.